Po, faleminderit shumë që gjete kohë dhe mundësi me qenë pjesë e programit të mëngjesit. Përshëndetje. Që shkallua një herë në Barcelonë? Mirë. Që shishë, e hera parë në Barcelonë? Po, isha për herë parë, një vend atraktiv, turistik, qendër me renomë ndërkombëtare. Përveç futbolli, do më thonë që e ka njoft nga mediat, një rukisht ka vizitën atje qoft qendra monumente kulturore, po sëqërisht katedralja në ashtë me e famshme në bot, Sagrada Familia, Porti Ndërkombëtar, Muzeu Nacional, etjere. Ka stadionin s'ki mujtë me qenë, sepse është renovim, kështë që një super qytet, unë kam qenë atje, është e jashtë zakonshëm. Po, pëndalim e tek prof, e kemi diskutuar gjatë ditë të sindeshme ndryshimet, gjithë këtë ndryshimet klimatiket të cilat pëndodhe. Për bes, saher që të bjen shi ose fillon bubulimat, unë mërzit nga për bujku në Kosovës, sepse një mundi cili vazhdojm për muaj tonë, dhe thot për 3-4 muaj, 5 muaj, 6 muaj, besa përgatitje për gjatë gjithë vitit, shuhet në brenda disa minutave. Edhe ka qenë kështu gjithmonë, apo gjithë të ndryshimet të cilat përndodhen, po sjellin këto, themi ashtu, problematika? Tani, t'jemi të sinqertë, për një periudhë kohore sa unë punoj, praktikisht 39 vite, nga vitit 85, gjithëherë problemet në bujqësi kanë qenë nga më të ndryshme. Tanim kohën e fundit, kur këto po i shoqërojnë në ndryshimet klimatike, i cili është problem global, nëse ju e keni përcjellë me vëmendje në postin e kryetarit të Shtetet Bashkuara të Amerikës, kur ishte Al Gore, pa të pas një projekt bagi të madh, ndërkombëtar, që ka qenë me miliarda dollarë, dhe përfundimet e ti kanë qenë që vërtet është ndryshim kolosal si rezultat i shkatrimit të shtresës së ozonit, shkallës e madhe të industrializimit, shkrirjes së akullnojave etj. Çka po duam të thonë që sot bujku gjithandej edhe në regionet e ndryshme të Kosovës e presin edhe vështërsi edhe sfida të shumta me të cilat normalisht që duhet të ballafaqohemi. Përderisa deri vitin e kaluar, këto 3-4 vite të fundit ishte karakteristikë vale e nxehtë ose për shpejtimi i pjekurisë së grurit në përgjithësi gjatë qershorit para ardhjes së korrikut, ku shkaktohej steriliteti i madh i kokrave, jo uniformiteti i duhur, jo përmbajtje cilësore të mbilit, kokrat e rudhura që binin në pesh në hektoliter, këtë vit krahas valës nxehtë që ishte edhe në qershor, do më thonë po flasë nga data 15-20-25 qershor, tani këto ditët e fundit po shoqërohen edhe me rreshje të çrregulluara dhe me më të papërshtatshëm, të paqëndrueshëm në disa fshatra në veçanti të komunës së Ferizajit, në pjesë të Dobrevës, në fshatrat të Prizrenit, një pjesë e madhe të Dragoshit u përballet edhe me fatkeqësi elementare si që është breshëri. Këto janë të ashtu quajtura fatkeqësi elementare që vendet të shumta që kanë trend të lartë të zhvillimit ekonomik në botë, krijojnë fonde të veçanta krahas buxhetit për bujqësi që dedikohet, edhe një vit të veçantë buxhetor ose një fond të veçantë që quhet fondi për fatkeqësi elementare, për vërshime, për breshër, për thatësi të madhe etj. Gjithçka mungon në Kosovë. E kam thënë disa herë dhe i rekomandoj edhe qeverisë përkatësisht digasterit përkatëse të mendoj seriozisht që të krijohet një fond i tillë për fermer që ata kohën, gjithmonë e thëmë dhe e ri përsëri se stimulimi, cila dhe qoftë ma stimuluse në bujqësi, duhet të shkoj të ngastra që punon dhe të fermeri që punon, pa mërësisht procedura o birokratike, letra o të shumë tha që duhet të grumbulloj fermeri, që unë mendoj që duhet të ketë incentiva, duhet të ketë lehtësira për të njëjtit që punojnë, sepse në të kundërten, ne do të karakterizohemi me pamjaftueshmëri të prodhimit vendor dhe për pasoj do të mbarëmi nga shkolla e madhe importit. Këto dëme që ka e në shkaktua këto ditët e fundit, si pasoj që rregullimi u klimatikë dhe në veçantë nga breshri, mendoj që duhet të gjendet një formulë që krahas bashkëpunimit të sinqertë të nivelit lokal, rajonal dhe qendror, të saktësohet në raport përfundimtar dhe ata që janë të dëmtuar ose të atakuar të kompenzohen në një formë ose formën tjetër. Po, përmendim kompenzimin, prof, mirë po, kompenzimi dhe të tëtë nuk ka post për dhem, edhe kompenzohet bujku për adamin e cilë shkaktu. Po, këtu po flasim edhe për preventivën, dhe të tëtë.
so jemi, so është i përgatitur bujku ose institucionet tona që të ketë një preventiv, dohen subvencione në regullimin e plantazheve të ndryshme, kulturave të ndryshme bujqësore, përgatitjes bujkut, ligjeratave të ndryshme, so është i përgatitur bujku i Kosovës, sepse kemi përmenë edhe disa herë. Sistemi i shpëndarjes së të mi ashtu reve të cilat mund shkaktuin edhe breshër. Na nuk i kemi ato, do të tashim 25 vjetë nuk i kemi, apo jo? Tani kemi të dhonat të ndryshme të cilat mendaj se nuk janë të sakta, pambarësisht që përshkruhen nga vitin e vitë. Ju mund gjeni edhe sot shënime të ndryshme që nuk qëndrojnë, që në Kosovë merën 60% me bujqësi, sepse dhonat që jenë për cilë nga vite para prokë dhe një gjithë tjilë nuk është e vërtit, sepse ne u karakterizumë me shpopullëzim të madhë zona rurale dhe invazion drejtë qendra urbane. E para, e dyta, periudës e fundit është diferencua bukur shumë shtresa e fermerve të mirë fillë komercial në raport me fermerët e vegjel. Në më thonë, ga një vedisim ma të madhë të shtresa komerciale, ku ma me sukses po funksionon emrusi përbashkë në mes të fermerit për vendisimin e ti këshillit, do më thonë ati shërbimit ekstensionist ose shërbimit këshillimor që jep rekomendimu ose këshillë dhe Ministrisë për Kosovë që e mbështet. Vetëm kështu mund të përgaditët dhe mund të vendisohet fermeri, sepse ju vetëm unë, po cili do qohë prej agronomve të delë dhe të thotë sot para fermerve se plehrimi, punimi, mbilja, cila do qohë mos agrote teknikë është rëndësishme, nuk ka vend kjo fjallë në fjallisë e din. Tani duhet thuhet kuraja duhet të bëhet, si duhet të bëhet, në qëfar sasje duhet të bëhet, po flasë për masa agroteknike, eventualisht për kujdesis gjatë vegetacionit, dhe në preventiven para proke që ne fermeret duhet t'i përgadisim për fenomenin e rajonizimit kulturave të caktuara bujqësore. Jo fjalla, nëse flasëm për mundësin atakimit të valës në nxehtë, ne duhet t'u rekomendojmë fermerve që t'mbjellim kultivar për kacisht hibride që kanë periudhë më të shkurtër vegetative, ose më të gjatë vegetative që nuk përkon me atakimin e valës në nxehtë, kur dihen prognozat meteorologike para prakisht. Qështja e brejshërit, sa është të vërtet, nuk e di, por është thonë, qëndrën ose së qëndrën edhe këta nuk e di se si janë përgjës, nuk i përkas fushës e meteorologjis, që ne në një periud të caktuar nuk kem pos kontrol në hapsiren aerore. Ta një kohën e funit, disi të dhonat janë që nuk ka qenë kjo penges, që ne nuk kem pos stacionet të caktuara kunder brejshërit, është e vërtet kjo, por që asë një prej tyre nuk funksionan. Sa kanë qenë dikur? Nuk e di si numër, por e di që asë një prej tyre sot nuk funksionan dhe mendaj se të njëta duhet të funksionalizohen, sepse fatkeqësit elementare që është brejshri konkretisht që përna atakon këtë vitet e fundit e sidomos si vjet do më thonë që u shpreh në zonat e caktuara, domet përkacisht konsekuencat janë të mëdha dhe për atë gjë fermeri nuk mund të konsiderohet fajtor. Shumë vende që kanë tren të lartë të zhvillimit ekonomik, shtresën e fermerve e konsiderojnë me të drejt dhe e qmojnë si shtresën më të respektuar në shëqëri, sepse njëta target kryesore ka prodhimin ushqimit, do më thonë qëllimin e kohuman, dhe absolutisht kjo është një nga detyrat kryesore që ne dhe në pret në këtë periud të zhvillimit përshpejtura, dinamike, etjera, dhe ne duhet mendojmë seriosisht për ato që mund të bëjmë, ne nuk mund të kemi iluzione, do të jetë gënjështë tërkjo nëse onë se kush dhe qohë prej nështë do të thotë që importi në bujqësis ne do të bim në zero. Orizi, kultivimi i ti nuk përkon me kushtet tona agroekologike, agrumet, kafja e tjera tjera, por prodhimet bazë strategike si që është gruri, misri dhe të nxajshme, që mbilen në një dyte nësi përfaqe u të përgjës me punusën në Kosovë, të kemë shkallë maramencet e importit, kjo nuk është justifikushme as për fermer, as për ne që bartim transferet të reja teknologike dhe as për digasterin për kac, sepse dekurajimi, demotivimi i fermerve ka koincidua me këtë që e tha shkarazin e fillim emigracionin e malë të zonave të caktuara, shpopullëzimin e malë të zonave të caktuara rurale dhe invazionin drejt qendra urbane. Shifni,
nëse konsolidohet Sava si duhet sektori bujqësis, është një nga degët e ekonomisë që mund të kryohen për kohë relativisht të shkurt edhe vende pune. Dhe me këte ta ulim shkallën e malat e emigracionit. Ne duhet mendojmë seriozisht edhe për kulturat industriale që jenë kultivuam Kosovë, si që është panxar shëqeri, luledili, duhoni, etjera, sepse shkalla importit e këtyre prodhime është marramense dhe një gjë e tillë mund të bëhet në Kosovë. Une që ka posh, profesor, që sot këtë vetë është ndryshim, rrugës për Ferizaj, gjatë vitit e kalum, ka qeni mbjellën një fush këgja e madhe kështu me luledil. Si vjetë, po ajo fush nuk e mbjellën me luledile. Në hyrje të Ferizajit, në pjesën e djathë në autostratë. Për vitet e tëra, në një periudhë para prake, neve kemi kultivu si përfaqet të caktuara me mira hektarë, qoftë me kolë, qoftë me luledil, do më hanë kultura vajore. Pra vaj është një prodhim bazë, që është pjesë për bërse gjdo tryze familjare në ushimin, sepse ndoshta tek ne kam dikuaj a shkolla e madhe, varfriz dhe mendoj se jem një prej, një nga trallë si popuj në botë, që thujmë, hajde hom bëk, ose konsiderojmë ushqimin vetëm si bëk, së shtashtu. E vërtejt është që tureza që ngarëthen prodhimet e caktuara ushqimore, do të të shumë më tepër, edhe nga vaj, edhe nga pisa e sheqeri, do më thonë, jo vetëm për qaj, ose për produkte tradicionale që i kemë, por edhe për ambëlsirat të ndryshme e tjera. Pra, kur flasëm për këtë mundësi intensifikuset kulturave industriale, që farë janë luledili, kolza, panxarsheri dhe duhoni, nuk e kemë asni problem për plasmonin e tyre, sepse këto prodhime sot i kërkon tregu. Oshtë i sigurun tregu? Është një shumë kolosale, është një shumë marramense, që ne e eksportojmë jashtë si parate gatshme dhe importojmë ato prodhime të cilat, përkatësisht për të cilat, shpesher nuk dim a kanë standardet e caktuara që i plotësojnë, sepse Kosova, nëse vërtet e kemë piksionim integrimin në Unionin Evropian, do mësdoshmërisht duhet të atashohemi standardet të sasis dhe cilësis e prodhime ushqimore. Ose përse nuk mundur me Evropian nuk pranon. Ne duhet i plotësojmë standardet ushqyëse, duke filluar nga produkti bazë ushqyëse buka, deri të prodhime tjera sekundare, terciore që i ofron tryeza e konsumatorit, dhe edhe këte harrova të thamë se shumë vendet e botës, do më thonë, nuk e kanë vetëm Ministrinë e Bujqësisë, si që kemë në Bujqësisë, Pyllëtari dhe Zhvillim Rural, por edhe mbrojtje në konsumatorit që në ngarëthen, digasteri për kacë, për ciklin e prodhimit, pej prodhimtarisë primare, deri në finalizimin e produktit, me kurse i njëjtit i plotësoj standardet ushqyëse. Kur të flasim edhe për gjithë të damin e cili po shkaktuat, sigurisht e damin ndikon në rritin e qmimit. Absolutisht. Edhe përderisa i ki 100 bostën, 70 të kanë shkatru, atëre 30, ato që i shetë, dush me shqit me një qmim ma të naltë, edhe kjo ndikon që me ungrit edhe qmimi. Ne duhet kryojmë politikat të tila bujqësore, sepse përdalim nga sektor tjirë. Në bujqësi nuk mund të zbatohen dhe nuk ka asë një vend që i aplikon politika fikse në bujqësi, ato e në relative, varet nga vitin e vetë, nga sezonën e sezon, nga fatkesit elementare paraciten ose së paraciten, nga mundësia e hiperprodhimit që kryohet dhe mundësia e krimit të rezervave shtetërore që duhet të mendojmë këte, sepse si vend ne jemi vendi vogël dhe nuk mund të kemë qasje, nuk mund të kemë impact të drejt për drejt në çmim të prodhimit, sepse të njëjta ti garanton ose i cakton birza ndërkombëtare, por që nuk duhet të stimulohet fermeri, kjo gjithsesi se duhet, sepse nëse shqeni me vëmendje, politikat e përbashkëta të Unionit Evropian të ashtu quajtura kap, sot ndajnë funde për bujqësi, përfshi Gjermaninë, Francën, Danimarkën e tjera, deri në 48%, gjithçka jemi shumë largë, dhe unë për mundësi krahasuese gjithmonë e shoh ato që ka mund bëhet, jo që ka së mund të bëhet. Ndoshta, edhe sigurisht se do të ishte i duhur, po të zbatohej modeli sloven në Kosovë, i cili është duke shumë ma i sofistikuar dhe mund të merën modalitetet e tila për të përshkruar shumë udhëzime administrative që i aneksohet ligjit të caktuar për bujqësi, dhe kështu diçka mund të konsolidohet pak ma mirë, sepse nëse shqenë me vëmendje, me qenë se po e udhëtësh i pjesën e Ferizajt, do më zashmerisht do ditë edhe ju bje në sysi
mirë. Që kjo është pasojë e dekurajimit ose demotivimit të fermerve, dhe në këtë konstelacion, unë personalisht flas me përgjësi, do të isha kogja i pamshirë shumë ndaj atyre që se punojnë tokën dhe shkollën e tatimit të ta ndoshta do të aplikoja të dyfishuar. Kjo është mirë në qëfse është një tokë djerë, s'poku t'i apët një personi për cili e punon tokën me një shmim shumë atull, edhe ose rritin që përmende të tatimit. Shikom i ne kemë bërë shumë gabime. Në periudën 25 vjeqare, 99-2024, kemë qenë shumë të papërgjegjshëm dhe shumë të pakujdesshëm ndaj ruajtjes, shfrytëzimit dhe menaxhimit tokës bujqësore. Toka bujqësore është aset nacional. Ajo duhet të ruhet, duhet të shfrytëzohet, duhet të menaxhohet dhe nuk është pronë askujt. Këtu kam problem gjithmonë me fermer kur shkoj në trajnime sa ata në fillim, domethënë revoltohen pak edhe kanë atë shkollën e agresivitetit që thonë po është e jam janë. Jo. Ato e ke trashëguar nga paraarsit dhe po ashtu e ke detyrim. Edhe komtar që tua bartësh pasarsve, pra është aset nacional që u takon brezave në pambarim. Vetëm kështu, mund të kryojmë një tërsi teknologjik ose mekanizm për ruajtje në tërsis teknologjike të tokës, sepse nuk e di dhe mendoj që nuk ka të dhonat të sakta zyrtare, por jam plotësisht i përgjegjshëm dhe i vetëdijshëm të flas me përgjegjësin më të lartë profesionale që ne kemë shkatrua me 10 mijëra hektar në këtë periudhë kohore, po flas për një qere këshekull, gjithçka kjo është e pafalshme dhe shumë ekonomi të cilat ju nënshtruan procesit e privatizimit nuk e ruajtën destinacionin që e kanë klauzul të veçantë të tokës bujqësore dhe kesh përdorën për tokë ndërtimore e tjera e tjera. Gjithçka është gabim që nuk falet, sepse ka qenë një formulë shumë e thjeshtë vetëm në mes të dy ministrive, asaj të bujqësisë dhe planifikimit hapësinor, që caktojnë zonat e caktuara urbane, ku ka nevoj për ndërtim banim e tjera e tjera, dhe mos të preke toka bujqësore për ka cirë të ruhet tërsia teknologjike saj, sepse është obligim edhe profesional, edhe komtar për ne si gjenerat që duhet të menagjojmë ma drejt dhe ma mirë. Qka mu i mundal prov këtu, që në një pjesë, unë nuk jem bashiri, jem 42 vjeqare, dhe di teritorin e Kosovës që shka qenë spaku prej Prishtinës deri në Shkup. Në dy anë të saj, po ashtu në shumë vendet të Kosovës, ndërtime të cilat jenë të betonizume në toka super pjellore, po flasim për objekte të cilat gjdo e dyta është ipet me qera, me një masi gjigante në këtë rast, edhe a i kam bet ajo objekt i pashfrytëzum edhe i thot edhe toka pjellore për fune. Madje, qka është edhe ma skandaloze, se sa kjo që po e thuni, sepse paski kap mirë si problem, është edhe ndalume me legjë, sidomos për klasë të lartë abonitative të tokës, si që është klasë e parë, 2 dhe 3, është e sankcionume me leqë që nuk guxon të ndrohet destinacioni. Që, ne kena bërë gabimet të tila në pjesën e drenasit, në pjesën e prizrenit, në pjesën e voshtres, ka është uzurpu tokë bujqësore edhe në kuadrët komosacionit, që është kanë investim para prak i bankës botërore nga sistemi Iber Lepens, gjë qka realisht nuk falet kjo. Pra, unë nuk jam kunder ndërtimeve. Jo. Ato duhet të bëhen, sepse ka nevojë gjenerata, do të thonë, të blej banesa, të ndërtoj shtëpia e tjera e tjera, por është dashur një punë shumë e lehtë, thash fillimisht, ndoshta shkarazi në mes të një bashkëpunimi të frytshëm në mes të Ministrisë për Kocë dhe asojt planifikimit hapësinor, sepse kushtimisht, po thamë unë dhe ti, nëse kem nevojë për ndërtimin e një shtëpie dhe nëse lagje urbanizuar që përfshin 300 ngastra ose 300 troje të reja buz bishke, do të shkojmë midisarav që të ndërtojmë shpinë, sepse do të shkojmë të lagja që ka infrastrukturë, rrugë, kanalizim, internet e tjera, tjera, ku këto sot i kërkon koha, dhe toka do të mbetej për të shfrytëzuar. Nuk e shoh të dëmshme, fatale, nuk e shoh të kopshme toka për periudhë të caktuar nëse nuk punohet, sepse bie fjala njeriu ka veprimtari tjera alternative, nuk mbaret direkt nga bujqësia, mund të ketë profesion të ndryshëm, i pëlqen jeta në fshat, por ajo duhet të ruhet, nuk duhet të shkatërrohet, sepse po nuk uroj toka, ne kem pas të dhona dikon në periudhën e paraluftës, që i kem pas dikon 580.000 hektar tokë bujqësore, prej tyre rreth 400.000 tokë pune. Sot, dhonat janë gamat të ndryshme, kanë edhe qesharak,
bloke, ne ndoshta dalëm sot me më pak se 300 hektar tok pune, po flas gjithmonë për sipërfaqe të mëdha territoriale që kultivohen me grur dhe misër, që është diku 1/2 ose 50% e tokës punuese kultivohet me këto dy kultura, sepse edhe këtë çarkullim mbimor e kem kogjë të vobek, nuk e kem 3 fushor, 4 fushor, po gjithmonë 2 fushor ose në monokulturë, dhe një prodhim të ri intenzive të perimit dhe pendë ose vreshtave, që përjashto perimet që janë gogjët të intensifikura, edhe si përfoqet me vreshta, edhe me pëmishte, i kem sot të zvogluara në raport me periudën e viteve 80-90. Nuk kam pik nostalgjie për sistemin që ka kalua para prakesht, por e vërteta ka qenë që bujqësia është trajtua dhe ka pas një tretman shumë ma të avancuar në raport me këtë sot. Po e thëmë gjithmonë që sektori bujqësis nuk mund të përshpejtoj atë zhvillimin ekonomik të vendit në përgjithësi, por mund të ndikoj, sa do pak, sepse në ekonomi ka qasje, ka impakt dhe dzehtaria dhe turizmi dhe shumë dhe tjera. Por që sektorin e bujqësis të anashkalojmë, asniherë nuk kom kërku që aja ta ketë prioritet, mbi prioritet në raport me digastere tjera. Ne kem nevoj dhe për industrit që ka përdiju në shumë gomu ose spektrëve dhe për arsem edhe për kjo s'diskutohet shëndetësi, por bujqësia nuk duhet të anashkalohet dhe duhet të ekzistoj një balans në mes të projekcionimit buxhetor, sepse sa do kur buxheti është i karakterit subjektiv, ai nuk koincidon në zhvillim ekonomik. Kjo është e vërteta. Prof, për fund edhe e kemi paqen kështu si konkluzion, në shumicën e vendeve evropiane kur do të thënë, shumica qyteteve ose ndërtimeve janë kodra. Po është janë ato e thash në një farforme, no, para prakisht. Do më thonë, ishtë dasht... E, na shkojmë ndërtojmë rrafë. Ishtë dasht, është edhe me fisht kjo. E bojmë, do më thonë, ma te për populore kështu për shikus. Si gjenerat e re, kur kem qenë, kjo është e dëshmume. Edhe unë edhe ti na kanë detyrua prind me i pastru livadët të saharat edhe me i hje gurt. Prej tyre, e sot, ne, do më thonë, shkojmë i marrëm bishk edhe i qesëm të njëjtit në ngastra punus ose në tokë bonitative që është e pa justifikushme. Pra e thash që i zdasht ketë një bashkëpunim mes dy ministrive përkatëse dhe të dedikohen zonat e caktuara urbane dhe të ruhet pjesa e tokës pjellore, sepse është obligim për tua e bartë pasarzve. Po, faleminderit shumë. Absolutisht. Mersi shumë e madhe që ishim pjesë kënaqëna me ti. Ishte kënaqësi që tash, në më thonë, për 10-15 minuta, apo më presin, duhet më shku në teren në përcjellë fushatën e Korrëshirjeve, cila në pjesën e Prizrenit, po thuj se është ka faza përfundimtare dhe tash dalë nga dalë, krahas ekspozicionit të terenit, vije masoviteti i rrafshit të Kosovës, deri në përfundimin e saj në lartësitë më dhamë bidetare, ku besoj që për një 10-15 ditë do të përfundon edhe në rrëflartat e lartat Gollakut ose pisëve të shales bajgores e tjera e tjera. Sëmse gjithmonë fillohet me Prizrenin të finën dhe përfundon në lartësitë më dhamë bidetare. Faleminderit, faleminderit shumë.